Kivi ka një sër dobish dhe vitamina është rëndësishme për njeriun, për shkak se përmban fibra dhe minerale të domosdoshme. Këshillohet që një kivi të hani që në mëngjes, për shkak të vitaminës C që përmban, duke garantuar një nisje të mbarë për organizmin. Në sajt të acidit citrik, ndihmon edhe në tretje. I shton shkëlqimin lëkurës, parandalon edhe rrudhat. Gjithë këto veti, duke shtuar kaliumin, magnezin dhe manganin, forcojnë sistemin imunitar. Gjithashtu kivi mban në kontroll nivelin e sheqerit në gjak, si dhe ndihmon kundër kohës.